Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos i njëroni, këto 4 shenja në fityr të regojnë këto probleme shëndetsore. Ndryshimet në fityr ndërko që kalon mosha jam plotëstisht normale, por mund të jenë shenjë edhe një gjëndje mjekësore shumë të rëndë. Rhadhët e zinj poshtë syve apo shfaqja e akneve dhe pucrra në ve fytyr mund të jetë gjithashtu një indikacion i një problemi shëndetësor. Dr. Suzan, profesoreshe dermatologjisë në Universitetin e Pennsylvania, shpjegoi gjatë një emisioni televiziv problemet e mundshme që paralajmërojnë ndryshimet e dukshme në fytyr vetullat të holla ose të njolla të kuqe në faqe munden të jenë gjithashtu një indikacion i ndonjë problemi shëndetësor. Vetullat të holla mund të paralajmërojnë për probleme me tiroidet. Me moshën fillojnë të hollohen flokët dhe vetullat Një tjetër arsye, përse mund të keni vetullat të holla, mund të jetë edhe hipotiroidizmi, kur nuk prodhohet mjaftueshëm hormon tiroid, që është esencial dhe për zhvillimin e shëndetshëm dhe për rritjen. Megjithatë, duhet të vëzhgoni dhe disa simptoma të tjera. Për shembull, njerëzit të cilët vuajnë nga hipotiroidizmi ndihen të plagës të lodhur dhe ndjen të ftot gjatë gjithë kohës. Lëkura e tyre është shumë e thatë dhe munden që të vuajnë nga kapsloku. Nëse i keni të gjitha këto simptoma atëherë, duhet të bëni një test të gjaku për të përsaktuar nëse keni hipotiroidizëm. Qimet të shumë në nëfityr dhe aknet mund të paralemërojnë për sindromën e vezores policistike. Qimet të shumë në nëfityr mund të jenë për shkak të gjenetikës, ndërsa akne dhe pucrat janë më të shpeshta e kadoleshentët, Ose kur vuani nga stresi. Këto simptoma mund të shkaktohen edhe nga një çrregullim hormonal. Sindroma e vezoreve policistike mund të çojë në rritje të niveleve të testosteronit. Nëse keni disa qime të holla mos u shqetësoni, por nëse ju rriten qime në mjekër baseta ose në pjesë të tjera ku nuk e prisnit duhet të bëni një vizit mjekësore. Një gjëndje e tilë quet hirusitizm dhe është simptoma e tret e sindromës së vezores policistike. është një gjëndje e zakonshme dhe prek një në 5 gra. Sindroma e vezores policistike lidhet me një rezik për zhvillimin e diabetit të tipi 2 dhe niveleve të kolesterolit njolla të kuqe në fytyr mund të paralajmërojnë për lupus. Këto njolla mund të shkaktohen nga stresi, alkoli apo ushqimet pikante. Për gratë në moshë mund të jetë edhe pjesë e menopauzës, kur nuk ju vjen më cikli menstrual, zakonisht rreth 45 deri në 55 vjeç. Një tjetër shkak shumë pak i njohur është edhe lupu si një gjendje komplekse dhe shumë pak e kuptueshme që prek disa pjesë të trupit. Simptomat mund të variojnë nga të lehta deri në rrezikuese për jetën. Simptomat të tjera janë edhe artriti, dhimbja e kyçeve, muskujve, letargjia e të tjerë. Rrathët e zinj poshtë syve mund të paralajmërojnë për një çrregullim Autoimmunitar Pajgjumësia me ndohet të jetë përgjegjëse për ratët e zimë poshtë syve, ashtu si që mund të ketë edhe shkacet të tjera. Nëse keni edhe njëla të kuqë për rëtë syve mund të jenë, shenjë e dirmat të mjozditit. është një që regullim autoimmunitar që shkakton do bësim dhe dhimbje të muskujve. Si pas mjekësis tradicionale lindore, fytyra jo në reflektonë, në mënyrë të përkryer shëndetin dhe mënyrën e jetesës. Pra ndaj është mirë të dje se qfar pëndodhë brënda ju është dhe sinjale që trupi po përpichet t'ju dërgoj. Fityra e holë, ju ndoshta keni shkuar shumë largë me ushtrimet ose djetën tuaj, kur ushtroheni shumë para lëkurën e fityrës nga e sasisë të nevojshme të oksigenit. Ushtroni regullisht nga pak dhe mbani një djetë konstante në mënyrë që fytyra juaj të duket si e dhe e freskët. Fytyra e fryr Nëse shihni se fytyra juaj është e fryr, kjo do të thotë që mund të keni nevoj të punoni pak më shumë ose të ulli nivelin e stresi dhe konsumin e alkolit për të bërë fiturën tuaj të butë dhe të re, krye një aktivitet fizik në bazat të reku dhe ullni, konsumin e pjeve alkolike apo qoftë dhe pjeve të gazuara. Fiturë me rudha Nëse jeni dikur që ju pëlqen të kaloni shumë ko në djelë duhet të dini, që ekspozimin të ajrezeve ultraviocës një nga shkacet kryesore të rudje së hershme, Ndërsa lëkura rësyve tuaj është shumë e hold dhe delikate, ajo mund të dëmtohet leht nga djeli. Mbron një fytyrën tuaj duke aplikuar edhe krem kunder djelit madje dhe në hije. Lëkura e thatë, djeta juaj e dobët është ndoshtë arsyeja kryesore pse fytyra është e thatë dhe e ndjeshme. Mungesa e vitaminave dhe mineraleve, janë përgjegjës se për humbjen e elasticitetit të lëkurës. Mba një mëndë se kremrat antiplake janë kritësisht të padobishme nëse nuk kujdese një për lëkurën tuaj nga brënda. Siguroni që të konsumoni fruta dhe perime me një larmi në gjyrash dhe së shpeti do të vini re rezultate të dukshme në lëkurën tuaj. Skuqet të lëkurës Konsumimi i shumë kafeve në ditë mund të shkaktoj lëkurë të irrituar dhe të kuqe. Kafeina dehidraton qeliza duke shkaktuar inflamacion dhe thatësi. Gjithashtu, nëse punoni gjatë natës dhe flini gjatë ditës, mund të keni mungesë të vitaminës D, sepse nuk ekspozoni e ekspozoni lëkurën tuaj në diell rregullisht. Lëkura e verdhë Nëse shihni se toni i lëkurës tuaj, është bëri vert mundet që të keni probleme të mëlqis ose anemi. është rëndësishme që të konsultoni me një specialist sa më shpejt që të jetë mundur nëse vëreni ndryshime të tila në lëkurën tuaj. Lëkura e zbeht Nëse fytyra juaj bëhet më e zbeht, se zakonisht, atë herë kjo mund të jetë një shenjë e mungesës së hekurit. Mundoni që të rrisni konsumin tuaj të ushqimeve të cilat janë të pasura me hekur, si për shembull mishi dhe bishtajoret. Mos harroni për vitaminën C, pasi ajo lehtëson absorbimin e hekurit në trupin tuaj. qeset të erta në nëstyt tuaj. Nëse ju vuani nga pa gjumësia dhe keni edhe një djetë të sëmur, atëherë do të keni më të vështirë që të luftoni ato qeset e erta, poshtë syve tuaj. Duhani dhe konsumimi alkoli gjithashtu, japin një kontribut negativ në sty të fryrë. Ju duhet të mërni gjumë të mjaftueshëm, rrethetor dhe të shpëtoni, nga zakone tuaja të këqia, ushtrimet dhe një djet e ekulibruar do të bëj mrekulli për lëkurën e lodhur. Puqra, fityre Nëse dieta juaj është e pasur me indyra dhe sheqerna, kjo mund të jetë arsyeja për problemin tuaj me aknet. Ndo njëherë ndryshimet hormonale mund të jenë në rënja e problemit, por pa marë parasyrë se kushë shkaku, gjithmonë ba një fiturën tuaj të pastër dhe detoksifikoni lëkurën nga brënda duke ngronë ushqim të shëndetshëm. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.